15 tendera sekret për përballimin e Covid-19-s, prokuroria në pamundësi për të ndërhyrë shkak gjendja e emergjencës natyrore. Moshuarit pushtojnë për pak orë sheshet ngren dolli me raki për kalimin e pandemisë, thirrje për kryeministrin, duhen më shumë orë për të çmpir këmbët. Luan për pak orë muzikë në Tiranë për të pifrytuar sadopak të ardhura pensionistin e ndalon policia bashkiake, forcat të shtuara për të larguar nga sheshi Skënderbej. Pranë mjekëve shtohen ankesat për alergjit, shkak stina dhe pemët, simptomat nuk kanë lidhje me koronavirusin. Muslimanët po detyrohen që këtë Ramazan të kalojnë izolim. Në xhaminë e madhe të Mekës janë e hapur vetëm për imamin, personelin, boshatiset edhe xhamia e Al-Aksës në Jeruzalem. Shikues nderuar, mirëmbrëma, do të jemi bashkë për këtë edicion qendror të lajmeve. Në kushtet e situatës së fatkeqësisë natyrore, qeveria Rama ka firmosur 15 kontrata sekrete që kanë lidhje të drejtë për drejtë me situatën e krijuar nga pandemia e Covid-19. Kontratat e këtij lloji, edhe pse bëhen pa garë, pa deklarim vlere, janë të pamundura për të hetuar nga prokuroria bazuar në ligjin e prokurimeve publike, duke lënë kështu pikpyetje të mëdha për raste abuzimi. Pas shkeljeve me tenderat e rindërtimit, qeveria duket se po vijon të fshe ose të mbrojë nga një hetim i mundshëm nga SPAK të tenderave që po kryen në këtë situatë fatkeqësisë natyrore. Open Data Albania ka publikuar jo një, por 15 kontrata sekrete për blerje në këtë situatë pandemie. Për kontratat në fjalë, qeveria nuk publikon vlerën, objektin e detajuar, kushtet, cilësitë e mallit, kriteret e blerjes dhe dorëzimit, kushtet dhe afatet e pagesës e shumë detaje të tjera. Por pse këto kontrata janë të pahetueshme nga SPAK? Sipas legjislacionit, kontrata sekrete nëse janë korruptive apo klienteliste nuk hetohen dot nga prokuroria pasi të rregulluara me akt normativ dhe vendim të Këshillit të Ministrave. Kontratat sekrete mbeten pjesë e përgjegjësisë politike dhe bllokohet përgjegjësia penale. Në bazë të ligjit për prokurimin publik, neni 6 parashikohet që kontratat sekrete janë kontratat që kërkojnë masa të veçanta sigurie dhe kontratat që diktohen nga interesa thelbësor të shtetit. Ky ligj nuk zbatohet në përzgjedhjen e fituesve të kontratave publike, në rast se zbatimi i tyre kërkon masa të veçanta sigurie në përputhje me aktet ligjore dhe nënligjore, në fuqi ose në rast se një gjë e tillë diktohet nga interesat thelbësore të shtetit. Në kushtet e fatkeqësisë natyrore, qeveria në muajin shkurt ka vendosur që institucionet publike kanë të drejtë të zgjidhin të bëjnë kontraktim të drejtë për drejtë me çdo kandidat të identifikuar që mund të ofrojë shërbimet dhe mallrat e kërkuara në rastet e një nevoje urgjente të shkaktuara nga rrethana të jashtëzakonshme, jashtë kontrollit të autoritetit kontraktor, dhe koha në dispozicion për zgjidhjen e nevojës urgjente nuk është e mjaftueshme për zhvillimin normal të procedurave të tjera. Kështu, Open Data Albania ka publikuar 15 kontrata sekrete dhe ndërtoren ditën blerje kite dhe materiale konsumi për biologjin molekulare për Institutin e Shëndetit Publik, blerje Barna kundër koronavirus Covid-19, blerje Barna omeprazol, blerje oseltavimir, blerje propofol, blerje materiali konsumi laboratorik për Institutin e Shëndetit Publik apo dhe furnizim produkte letre një përdorimshe të tipit letër rulo tavoline dhe letër higjienike për pacientët me Covid-19 dhe personelin shëndetësor, blerje kite për laboratorin mikrobiologjik dhe diagnozën serologjike. Në mënyrë të pashpjegueshme, qeveria nuk ka publikuar asnjë nga kontratat, edhe pse kjo gjë mbetet detyrimi i saj, pasi as prokurimi në kushtet e interesave thelbësor nuk ka hequr detyrimin e qeverisë për të bërë publike kontratat. Të moshuarit janë grup mosha më rrezikuar nga koronavirusi dhe që prej shfaqjes së tij kanë vuajtur më shumë nga masat e izolimit. Por ndërsa shumica e tyre i ka pranuar rregullat e reja të jetesës në izolim, të vetme gjë që e vuajnë më shumti është distancimi me fëmijët dhe nipërit, të cilët nuk i takojnë dot prej thuajse 2 muajsh. Ahmeti dhe Antoneta kanë 52 vite që jetojnë së bashku. Nga martesa e tyre lindën 3 fëmijë, të cilët sot në mes të kësaj pandemie janë bërë mbështetja kryesore. Na kanë ndihmuar fëmijët aktualisht. Kjo situatë e vështirë është, na ka marrë malli për fëmijët, për mbesat, për niprit. Flasim në telefon me mall, po
Çfarë ti bëjmë, kështu janë, domethënë, kushtet që nuk mund të takohemi. Janë mbyllur në shtëpi që prej 10 marsit, por thonë se përpiqen ta kalojnë qetësisht këtë periudhë. Ne ashtu them gatuajme, pastrojme, kështu them, edhe pastaj lexoj nga një libër. Unë kam qenë arsimtare tërkohën, ti lexoj në një libër, në gjë në kohën e ligjit që e kaloj, dhe me televizorin, kur ka telenovela, gjëra kështu, dal nga një nëpër dritare, kështu nëpër balkon, them që marrëm çik ajër të pastër. Pjesa më e vështirë e ditës është momenti kur fëmijët i lënë ushqimet tek dera. Mama të vi brenda, të lutemi, them unë, ne s'kemi gjë, jemi shumë mirë, them, po nuk dua të vish brenda, se pleq jemi, nuk dihet se çfarë ndodh. Thuajse e njëjtë është historia edhe e këtij çifti tjetër të moshuarish, që nuk e mban mend kohën kur kanë nisur të jetojnë bashkë. Sa vite keni të martuar? Kemi 45 vjet. Jo, më tepër. S'kam shumë. Fati është treguar bujar me to, pasi në këtë ditë nuk ka munguar mbështetja e fëmijëve. Të gënjejmë na furnizon vajza. Na bie mbesa, po nga Selvia. Nga Selvia, na të Na sjell atje me fjellë dhe ikën. Na i le larg. Distancimi fizik nga fëmijët, nipërit dhe mbesat, mbetet çast i vështirë. Po të edhe mu në qaj. Unë qaj gjanë, se e shikoj kështu dhe qaj. Më ka marrë mali. Kjo ishte e shtuna e dytë që prej nisjes së shtetërrethimit, që të moshuarit u lejuan të dalin në të gjitha qytetet e Shqipërisë nga ora 5 deri në 11 të mesditës. Një i moshuar ka zgjedhur ta shfrytëzojë ndryshe liridaljen e së shtunës. Ai u vendos në sheshin Skënderbej për të luajtur muzikë, por u përball me forcat e bashkisë. Orët e liridaljes nuk u shfrytzuan prej pensionistëve vetëm për shëtitje dhe për të marrajër. Prej tyre kishte edhe nga ata që menduan për pak muzikë, e pse jo në këto ditë të vështira të merrte edhe shpërblim për atmosferën ndryshe. I pozicionuar në sheshin Skënderbej me një klarinet duke luajtur muzikë, duket se ka shqetësuar vetëm Bashkinë e Tiranës. Policia bashkiake ka ndërhyrë duke kërkuar ta largojnë edhe pse muzikanti nuk sillte rrezik për përhapjen e koronavirusit. Pasi largohen, muzikanti pensionist rikthehet të rinis punën e tij, por efektivët janë në gatishmëri. Pas urdhrit të policisë bashkiake, ai detyrohet të mbledh veglat dhe me biçikletë largohet nga sheshi, ndoshta duke pritur të shtunën e ardhshme, ndoshta edhe një ndihmë nga bashkia. Të moshuarit kanë mbushur për pak orë liçenin artificial në Tiranë, sheshet dhe rrugët e kryeqytetit. Dikush duke ecur e dikush tjetër duke shijuar rrezet e diellit shprehen se janë të lumtur që pas një jave në izolim po dalin për ajër. Megjithatë, apeli i tyre shkon për qeverinë për pak më shumë kohë për të dalë. Ashtu si javën e kaluar edhe këtë të shtunë kishin radhën për të dalë pensionistët. Liçeni artificial ishte i mbushur me grup moshën e tretë, dikush për të ecur e dikush tjetër për të shijuar rrezet e diellit. Dolim një çik të bëjmë një çik. Në distancë takova shumë shok. Sot u kënaqem që ndënjën dhe pam edhe shoqërinë që kemi dalë këtu e 2 muaj, se kemi 2 muaj pa dalë. Edhe u gëzuam, domethënë. Ka nga ato që i shijuan temperaturat për të marrë rreze. Rreze. Çfarë ju mungon më shumë nga jeta e mëparshme? Po gjallëria, lëvizja, të gjitha. Të tjerët, liridaljen e festuan duke ngritur një dollim me raki. Raki? Mora atë një faqor që ju dhash nga një gotë të tyre. Çfarë të bëjmë tjetër? Mbetëm brenda. Pensionistët shprehen se vijojnë të respektojnë rregullat e distancimit social dhe higjienës. E pati kam respektuar, do e respektojmë, dhe sepse këto janë për interesin e popullit tonë. Fasha e orarit është e pamjaftueshme. Jo, s'është e mjaftueshme, s'është edhe çik fresk mjes, s'dalim dot aq herët. Por ka nga ato që ju duket i mjaftueshëm. Ja, bolle kemi shumë. Tamam, ja tani do ikim në erdhi ora. Po shumë faleminderit dhe kaq jemi të kënaqur. Për gjatë orareve që kanë lënë banesat e tyre, pjesa më e madhe e të moshuarve ishin pajisur me maska e dorashka, por nuk munguan as neglizhentët. Në përfundim të orarit, të moshuarit janë drejtuar banesave të tyre për t'u karantinuar sipas urdhrit të qeverisë.
Por jo vetëm në kryeqytet, edhe në qytetet e tjera, 3 orët e lirisë janë shfrytzuar për sa më shumë lëvizje nga të moshuarit. Madje nuk kanë munguar as ata që kanë shijuar edhe xhirot në Bregdet. Përmes medias kërkojnë rishikimin e orarit të liridaljes. Me maska dhe doreza në të gjithë vendin, të moshuarit kanë nisur lëvizjet për të çmpir nga një javë qëndrimi në banesë. Bregdeti i Durrësit është shfrytzuar këtë të shtunë nga të moshuarit për shëtitje, por edhe për ajër të pastër. Edhe në Lungomare pamja është e njëjtë, megjithatë një liridalje nuk konsiderohet e mjaftueshme. Pse do dalim vetëm një herë në javë? Për shembull, pse gjithë më futin të gjithë brenda? 6 dhe në 7 mund të dalin pensionistët që s'ka lëvizje. Izolimi është mos takimi fëmijëve, nipërve, mbesave. Ky është problemi më i madh, që nuk i takojmë dot. E kemi frekuentuar çdo ditë këtë bregun e detit edhe na mungon. Nuk mungojnë as ata që kanë zgjedhur të shijojnë ujin e detit. Kjo është edhe për të mposhtur virusin, edhe për të luftuar stresin. Për të huajt është një ditë e bukur. Ti manë të segut ti Albana. E bëjnë shumë mirë. Besser als in großen Ländern. Më mirë nga të gjitha vendet e tjera të mëdha. Në qytetin e luleve respektojnë rregullat, por edhe elbasanasit kërkojnë më shumë kohë. Nevojë kemi se dihet pleqëria sa më shumë të ri, shumë keq. Po të bëjmë një shëtitje me se jemi të izoluar brenda dhe ne sot pushim, edhe le dhe dalim edhe ne bëjmë një xhiro. Po ne kemi për vetëm e të keqenonja, nuk e kemi për juve. Të imajmë edhe çik mirë dhe kështu të rritë sa herë, më lartë të rritë, e djove di? Shpi kemi qonë, me rastin e që dhanë urët për ditë shtune, po dalim 1-2 orë edhe dej. Edhe në Fier panorama është e njëjtë, të moshuarit shijojnë shëtitjen, por edhe kohën. Një muaj gjysmë ti kemi qenë brenda, nuk kemi ndjerë të friksuar, sepse kemi pasur parasysh të gjitha dozimet që janë dhënë nga lart. Ta politikanët që kemi neve këtu, nuk e kanë vënë në zjarrit si jemi, si shkojmë neve. Po të mbash distancën, po të dalim më shpesh, më mirë do ishte. Po tani qeveria dihet. Në Kruj me masa mbrojtëse shfrytëzohet koha për të lëvizur, por edhe për t'i bërë apel qeverisë për ndihmë. Po është për vetën tonë, për jetën tonë, për familjen tonë. Unë kështu mendoj, edhe prandaj i bëj kujdes e dal vetëm. Ne me desh pi ujë, ku do të pim ujë? Jam në edicionet këtë stim dhe hecëm si kina dalë për Burgu për dizertimi, e ne në të hecë. Për javës ardhshme do të jenë 2 qarqe dhe 7 bashki që do të kenë mundësi të lëvizin lirshëm, megjithatë duke mos lejuar shkeljen e masave parandaluese. Pranvera përkon edhe me stinën ku të prekurit me alergji kanë më së shumti simptoma, por këtë vit izolimi në shtëpi ka sjell reduktim të rasteve. Mjekja alergologe Mira Xhixha në një intervistë të dhënë për televizionin në Ora shpjegon edhe ndryshimet që kanë simptomat alergjike nga koronavirusi. Alergjit janë një shqetësim i shtuar në muajin prill kur dhe pemët kanë çelur. Për shkak të pandemisë së koronavirusit, nuk kanë munguar as nga rresat me infeksionin. Në një intervistë për televizionin Ora, mjekja alergologe Mira Xhixha shpjegon ndryshimet mes tyre, ndërsa shprehet se nuk kanë munguar dhe rastet që alergjikët kanë kryer testin e COVID-19. Së pari, kolla nga alergjia është një kollë e thatë, është një kollë e grykës, është një kollë që mund ta zënë në mënyrë të shpesht, të vazhdueshme, por mund të ketë edhe formë krizash. Kurse kolla nga Covidi është kollë tjetër, është kollë e fortë, është kollë shumë e thatë, e fortë dhe është kollë që vazhdon gjatë gjithë kohës, është kollë që mund të shoqërohet pra me dhimbje të grykës dhe tharje të grykës, alergjia nuk e ka, është kollë që mund të shoqërohet me marrje fryme ose dhe jo, në rastin e Covidit, humbja e nuhatjes. Personat e alergjisë sezonale mund të kenë një mungesë nuhatje, por kjo mungesë nuhatje është shoqëruar me shenja të bllokimit të hundës. Në rastin e virusit ne kemi një humbje nuhatje apo shihet pa lidhur dhe pa shoqëruar pothuajse, pa shoqëruar me simptoma të rrufës. Ne nuk kemi temperaturë në rastin e alergjisë. Vizitat mjekësore kryhen kryesisht përmes telefonit, por stafi mjekësor është në gatishmëri të plotë për t'i ofruar ato dhe fizikisht. Aq sa është e mundur të jepet këshilla me telefon, por rastet e tjera kur problemet nuk stabilizohen, problemet mund të edhe të rëndohen, mund të jetë edhe ndryshe nga vitet e tjera,
atëherë kërkohet vizitë. Xhixha ka disa këshilla për të gjithë ata që vuajnë nga alergjit. Qëndrimi në shtëpi në këtë kohë ka ndikuar shumë për mirë edhe tek personat që janë alergjik, që kanë qenë detyruar të dalin nga shtëpia çdo ditë. Mos dalja në ambient të jashtëm dhe të hapur kur piku i poleneve është në përqendrimin më të madh, që janë orët e mesditës. Mbajtja e dritareve mbyllur, aktiviteti që mund bëhet në fëmijëve në parqe, në lishte që janë shumë alergjik, aktiviteti ditor, pra në këto orë është ndaluar. Mos tharja e rrobave e bjankerive, çerçafeve apo rrobave të brendshme në ambient të jashtëm. Duhet që ato fëmijë që janë alergjik kur të futen brenda në shtëpi të bëjnë dhe një dush, pasi një polen që mund të ketë ngjitur nëpër flok apo nëpër rroba të largohet dhe mos bëhet shkak një alergjie apo një krize astme gjatë natës. Këtë të shtunë, numrit prekurve me koronavirus në Shqipëri është rritur me 34 raste të reja. Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se në matë është regjistruar edhe rasti i parë me koronavirus, ndërsa 4 raste të reja janë edhe në burgun e Tiranës. Në total, në Shqipëri janë 712 të infektuar, nga të cilët 27 prej tyre kanë ndërruar jetë. Mirë, do të zhvillojmë tani një bisedë të drejtë për drejtë me Skype me Rovena Dajën nga Instituti i Shëndetit Publik. Zonja Daja, të përshëndes, faleminderit që gjete kohën për këtë intervistë. Përshëndetje. Kurba epidemiologjike e Shqipërisë ka patur deklarata ndryshme për të paktën edhe nga ekspertë të fushës se është disi e çuditshme, pra nuk ka një trend të qëndrueshëm. Cili është vëzhgimi ose ekspertiza e personelit mjekësor për ta? Kanë ata një mendim të caktuar ose një analizë? Normalisht, kurba epidemiologjike për shkak të masave që janë marrë ka një trend relativisht të qëndrueshëm. Mos prisni që të kemi numër rastesh të barabarta çdo ditë. Normalisht një ditë mund të ketë më shumë raste, një ditë mund të ketë më pak. Gjatë 24 orëve të fundit është vërtet që kemi patur shumë raste, por ndoshta gjatë 24 orëve që aktualisht ne duhet kryer analiza, do të transmetojmë nesër, normalisht nuk kemi një numër më të vogël rastesh. Normalisht ne nuk kemi një kurvë normale të një pandemie për shkak sepse kemi marrë disa masa izolimi, dhe duke marrë masa të tilla nuk kemi një pikë, por kemi një trend të qëndrueshëm, një ditë më shumë, një ditë më pak të rasteve pozitive. Ndërkaq që kemi kaluar pikun, ekspertë ndryshëm nga sistemi shëndetësor u shprehen se fillimi i këtij muaji mund të kishte përbër pikun e pandemisë. E kemi kaluar atë? Është i njëjti qëndrim nga Ministria e Shëndetësisë? Sipas specialistëve të Institutit të Shëndetit Publik, ne nuk do të kemi një pikë, edhe unë shpresoj të mos kemi një pikë, por të vazhdoj kjo numër i tillë i qëndrueshëm rastesh, ulje ngritje derisa gradualisht të fillojnë të ulen. Ndërkaq, hapja e ekonomisë apo bëhet në momentin e dur, cilat kanë qenë analizat epidemiologjike që janë bërë dhe që kanë çuar në vendimin e qeverisë për një hapje graduale? Duke parë situatën epidemiologjike që kemi aktualisht, normalisht Tasposa ka vendosur që të hapen disa dhe ekonomia ka nevojë që të hapen në disa pjesë të saj dhe normalisht të ketë një farë hapje. Ne do vazhdojmë të jemi akoma më shumë vigjilent dhe do të shikojmë se ta kemi numrin e rasteve dhe si do lidhen ato me hapjen që është duke bërë graduale aktualisht dhe do të shikojmë në perspektivë se çfarë do të bëhet. Më konkretisht, çfarë duhet kenë parasysh qytetarët me këtë liri të shtuar në thonjza që do të përjetohet gjatë javëve në vijim? Qytetarët normalisht duhet të vazhdojnë të zbatojnë masa, të keni distancim fizik me njëri tjetrin, të përdorin normalisht aty ku janë ambitiset të mbyllura me disa pjesëtarë të tjerë të stafit të zyrës, të përdorin maskat, ndërkohë të dezinfektojnë vazhdimisht duart, të njëjtat masa që kemi përdorur deri tani, por duhet të shtojmë akoma dhe më tepër, dhe normalisht duhet të jemi më vigjilent. Ndërkaq, sa është ndërgjegjësuar populata në raport me rregullat e karantinimit? Është më shumë frika që i mban njerëzit në shtëpi, apo është ndërgjegjësimi se kjo smundje është e rrezikshme dhe natyrisht që është për të mirën e tyre të qëndrojnë brenda? Normalisht jemi në një situatë pandemie, të gjithë i dëgjojnë ndajmet ndërkombëtare dhe kombëtare, të gjithë janë ndërgjegjësuar, kanë edhe pak frikë. Dhe unë them se shqiptarët janë ndërgjegjësuar, qytetet e vogla janë të boshatisura dhe them se njerëzit janë duke na ndihmuar në këtë moment.
Ndërkaq si po bëhet menaxhimi i situatës në burgun 313, ka patur rregullore që janë përcaktuar me nisjen e pandemisë Covid-19, duke ndaluar fillimisht vizitat e të afërmve. Çfarë nuk funksionoi në parandalimin e përhapjes së infeksionit në institucionet e vuajtjes së dënimit? Normalisht në një moment të caktuar mund të ndodhë që edhe në institucionet e vuajtjes së dënimit të kemi një rast pozitiv dhe konkretisht kemi patur. Kjo për faktin sepse një personel i administratës ishte infektuar nga gruaja e tij dhe u infektua edhe një person i cili vuante dënimin në një këto institucion. Po normalisht nga Ministria e Drejtësisë dhe autoritetet shëndetësore janë marrë masë përkatëse, janë izoluar në mjedise të veçanta dhe pa kontakte me pjesën tjetër. Aktualisht gjendja shëndetësore e këtyre është e mirë, kryesisht pa shenja klinike. Në rast do të ketë nevojë për një trajtim spitalor, sipas planet të përcaktuar nga Ministria e Drejtësisë, do të ketë një hapësirë vetëm për këta pacientë në spitalin e Burgut, dhe në rast se këta pacientë do të kenë nevojë për një trajtim akoma më të specializuar, trajtimi i tyre do të bëhet në spitalet Covid, në spitalin infektiv ose Shefqet Ndoshi. Mos gaboj, ka patur masa për lirim të përkohshëm të dënuarve. Mund të konsiderohet ndoshta shtimi ose hapja e kësaj praktike edhe në burgje të tjera? Për momentin në burgjet e tjera nuk kemi asnjë rast, nuk është ndoshta e nevojshme, megjithatë kjo është një kompetencë e Ministrisë së Drejtësisë, e cila thjesht konsultohet me autoritetet shëndetësore, por është kompetencë e tyre për të përcaktuar nëse do ta bëjnë këtë veprim ose jo. Ndërkaq, një prej problematikave që edhe ne si media kemi trajtuar vazhdimisht ka qenë edhe distanca në tregje, në kasat e pagimit të faturave, apo ambiente të tilla ku grumbullohen një numër i konsiderueshëm njerëzish. A ka një udhëzim ose një punë që po kryhet nga autoritetet, ndoshta edhe nëpërmjet ndërgjegjësimit qytetar, sa i përket kësaj problematike? A mbeten këto zona një vend me rrezik të lartë për marrjen e virusit? Minutat apo koha që qëndrojmë në këto supermarkete apo në dyqane normalisht që është e vogël dhe rreziku normalisht që duhet të jetë i vogël. Megjithatë, Inspektorati Sanitar Shtetëror është gjithkohës në terren, ai është duke i bashkuar të gjitha këto institucione, këto vende pikërisht ku kemi grumbullime njerëzish, ndërkohë dhe njerëzit vetë po t'i vini re janë vlerësuar, qëndrojnë në rradh, mbajnë distancë nga njëri tjetri, përdorin maska. Prandaj mendojmë se duke parë një numër raste që nuk është një numër i lartë, tregon që jemi duke i zbatuar këtë masa. Dhe institucionet janë përkos vigjilent që të zbatojnë këtë masa. Zonja Daja, nga OBSH ka patur një sugjerim për më shumë testime. Gjithsesi, në fjalën e tij, kryeministri është shprehur se po ndiqet një tjetër strategji, ajo e goditjes së përqendruar dhe që është përkrahur edhe nga aleat si Gjermania. Sa të sigurt jeni se do të funksionojë kjo metodë dhe çfarë e pengon testimin në masë? Në kohë pandemie nuk ka vlerë që të bëhet testimi në masë. Në kohë pandemie testohen normalisht në radhë të parë personat që janë me shenja klinike dhe që dyshohen që janë pozitiv. Ata normalisht janë testuar të gjithë. Ndërkohë testohen të gjithë personat e kontaktit. Në qoftë se gjatë 24 orëve të fundit ne kemi identifikuar personat që janë me Covid pozitiv, janë identifikuar menjëherë nga epidemiologët tanë, dhe të gjithë personat e kontaktit të tyre të ngushtë dhe të gjithë këtyre personave të kontaktit janë pyetur nëse janë ose jo me shenja klinike, dhe nëse ata janë shumë, normalisht ata testohen ditë pas dite, nëse ato janë vetëm rreth familjar ose nuk ka patur kontakt me persona të tjerë, ata të gjithë testohen dhe ndërkohë ju rekomandohet atyre personave të kontakt që ndrojnë për 14 ditë të izoluar. Këtë politikë kemi ndjekur, këtu do të vazhdojmë të ndjekim, ndërsa përsa i përket testimit në masë, kjo ndoshta në kohë pandemie nuk ka shumë vlerë, por megjithatë në vazhdimsi do të shikojmë se do të veprijmë. Zonja Daja, shumë persona mund të kenë një perceptim se mund ta kenë kaluar koronavirusin edhe pa simptoma ose me simptoma të thjeshta. Është i drejtë ndoshta për disa prej tyre është e mundur që virusi të kaloj edhe pa u ndjerë me pasoja të rënda?
Ka shumë persona të cilët realisht që kemi identifikuar, të cilët janë pa shenja klinike, por ka rezultuar pozitiv, në bazë 10 ditëve kemi ritestuar dhe kanë dalë negativ 2 herë, domethënë ato normalisht janë negativizuar. Por ka qenë pa shenja klinike, domethënë njerëz që mund ta kenë kaluar Covidin pa shenja klinike normalisht duhet të ketë, por serologjia është ajo që vendos, e cila për momentin nuk bëhet në Institutin e Shëndetit Publik, do bëhet në vazhdim. Zënda, një problem tjetër kanë qenë edhe resurset e sistemit shëndetësor. Deri në këto momente ka shkurtime për pajisje apo objektet caktuara që janë nevojshme për luftën kundër COVID-19, është konsideruar ndoshta shtimi i kapaciteteve? Për momentin kapacitetet laboratorike në Institutin e Shëndetit Publik janë, aktualisht megjithëse ora është vonë, ne vazhdojmë laboratori dhe epidemiologjia të jetë në punë. Pranë për shkak kemi punuar ose sot në mëngjes në qark deri në orën 3 të mëngjesit, domethënë ne vazhdojmë, kapacitetet njerëzore dhe laboratorike janë, kitet janë, të gjithë materialet janë dhe ne po i realizojmë të gjitha testimet që na kërkohen dhe ato që përmbushin për kufizimin e rastit. Zonja Daja, unë të falenderoj dhe njerë që gjetët kohën për intervistën. Mirë, shikues nderuar, do të ecim mëtej. Burgu 313 është kthyer në një vatër infeksioni me COVID-19, ku së fundmi u konfirmuan pozitiv edhe 4 raste të reja. Burgosurit janë dërguar për të karantinuar në burgun e spitalit. Pas tyre rasteve, një grup epidemiologësh mori tampon tek shumë persona që vuajnë dënimin në burgun 313. Ambientet e burgut 313 janë kthyer në një vatër të rrezikshme të përhapjes së COVID-19, ku gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar pozitiv 4 raste të reja. Menjëherë pasi rezultati i testit i ka konfirmuar pozitiv, janë dërguar në spitalin e burgut, ku tashmë po trajtohen dhe 14 të burgosur të tjerë. Deri më tani mësohet se gjendja e tyre është e mirë. Ekipi mjekëve ka vijuar edhe këtë të shtunë verifikimin e situatës. Ngarkesa e krijuar i ka bërë të humbin edhe durimin, madje duke u sjellë kërcënueshëm ndaj medias. Gratë e dënuara që më parë merrnin mjekim në spitalin e burgut tashmë janë zhvendosur prej aty duke u transferuar në qelit ku qëndronin më parë. Kur kanë kaluar disa ditë nga konfirmimi pozitiv i të burgosurit të parë me COVID-19, ende nuk është gjetur pacienti zero në këtë institucion të vuajtjes së dënimit. Këngëtarët lezhjan janë bërë bashkë për të dhuruar orë të gëzueshme bashkëqytetarëve të tyre. Koncerti është ndjekur jo vetëm prej banesave, por të shumt kanë qenë edhe individët që e kanë ndjekur nga rruga performancë. Artistët me moton Lezhja këndon, bashkë do t'ja dalim, kanë dhëruar momente të veçanta për banorët, të cilët prej më shumë se një muaj zbatojnë rregullat e ndalim qarkullimit. Muzika dhe këngët janë shijuar prej banesave, por nuk munguan as rastet për të thyer për pak momente ndalim qarkullimin. Koncerti veçantë ka emocionuar edhe vetë artistët, të cilët thonë se nuk e kishin përjetuar asnjëherë një situatë të tillë. Ta i shohim balkone, bile ndoshta kam edhe i shoh me atë synin se nuk mos forcohet ndonjëherë, vjen edhe këtë ardhja, kupton. Po kështu erdhën kushtet, edhe kështu do bëjmë. Ti mbyllim derën koronavirusit, të hapim zemrat këngës, shpresës. Momentet e argëtimit kanë bërë që për pak kohë të harrohet edhe karantina. Po shef këto njerëz në balkone që ndoshta janë pak dëshpëruar, po ama brenda e shoh që morali është lart. Ma mirë s'vahet. Ja vlen. Muzika gjithmonë është ushqimi i shpirtit. E duke qenë ushqimi i shpirtit, besoj që u bën mirë të gjithëve këtyre njerëzve. Argëtimi përmes muzikës është mënyra më e mirë për t'u qëndruar pranë qytetarëve në këtë kohë izolimi, thot drejtori i kulturës dhe turizmit në Bashkinë Lezhë Renaldo Xhanaj. Gjithë e dim që kjo luftë nuk ka një mënyrë më të mirë që për ta luftuar duke qëndruar në shtëpi. Prandaj po shijojnë gjithë Lezhë këtë lloj aktiviteti që Bashkia Lezhë ka ofruar. Në Lezhë numri të prekurve ka shkuar në 14, por prej pak ditësh nuk janë shënuar raste të reja. Muslimanët po detyrohen që këtë Ramazan ta kalojnë në izolim, ndryshe nga vitet e tjera. Masat e rreptat karantinës kanë ndikuar që si vjet vendi ikoni muslimanëve të jetë pothuajse i boshatisur.